Mani shënim, protesta do t'jen tani gjerë realizimin e qëllimeve të plota rikthimin e votës lirë tek shqiptarët. Kjo është betej pa kthim. Është shpall betej pa kthim. Kur, pris një minut. Në Lëvizje, ju themi gjë, në Lëvizje nuk duhet gjykohet Lëvizja. Lëvizja duhet të gjykohet me persistencën e saj. Po ajo ka ondulacionet e veta, ajo ka kulmet dhe rënjet, i ka të gjitha. Rëndësi kapitale ka persistenca dhe unë e garantoj Edi Ramën se kjo është vetëm fillimi. Është vetëm fillimi. Ju them unë ju, është vetëm fillimi. Na duhet dhe pak kohë. Na duhet sepse pasi të bindim shqiptarët për gjëmën që i kjo bën atyre duke konfiskuar kushtetutën, atër do shohin se çfarë rreziku të ndërur. Skapi sot funksionon në mënyrë absolute, identike me hetuesin e sigurimit shtetit. Po pse thoni ju? Në haptas, sepse merë përsi për të shkruaj kushtetutën.